Disa portale janë hedhur ditët e fundit në sul me presionin dhe i gjykatës dhe prokuroris me i qëllimin e vetëm dikimin për marjen e një vendimi negativ nda i presidentit Yldon Media Group, Uildon Droqi. Një shpifi e radhës është edhe ajo që shkruet në këto portale se Zotin Droqi ka që në rezik për jetën, të kësa është së bashku me familjen me pushime një alë. Nda për të gjitha këto avokatët e presidentit Yldon Media Group, Alban Qafa dhe Erin Mërkuri, sjarojnë për mes një deklarate se si ligjit Zotin Droqi prej ditë nuk qëndronë pran televizionit, i cili është në sekuestro të shtetit, teksa ja ka lënë çështje në dorë drejtësisë ndaj të cilës ka vetëm një kërkesë të vendos konform ligjit. Po ashtu avokatët thonë se ditët e fundit në disa portale kanë qarkulluar informacione të pavërteta që kanë qëllim lidhjen e Zotit Yllin Droshi, presidenti i Yldon Media Group me terrorizmin. Të gjitha këto informacione të publikuara nga tre portale nuk paraqesin lajme me fakte, prova e dokumente por spekulojnë me aludime apo komente të qëllimshme. Konstatojmë se postimet e publikuara në këto portale kanë thënë të pavërteta për shkak se Zotiu Lindroqi nuk ka kryer ndë një prej veprave që atribuohen në këto shkrimet. Lajme të tila spekuluese kanë për qëllim kryimin e një tymnaje në publik duke të nduar të legjitimojnë sulmin politik dhe i radio televizionitora dhe ora njuzë. Si pas përfajsuesve ligjorë të Zotit Ndroqi, këto postime në portale kanë si qëllim të vetëm shantajimin e prokurorve dhe gjyshtarve që të mosjapi një vendim të drejt dhe të mbështetur në fakte dhe për pasoj, synojnë vetëm të kryojnë konfuzion si edhe të pengojnë drejtsin që të veproj. Zoti u lindroshin në përfundim të procesit gjysor të ngritur nga SPAK dhe ndaj të cilit pritet vendimi gjukatës e apelit kunder krimit organizuar dhe korupcionit, do të adresoj pran organeve kompetente të drecis edhe të gjitha portalet të cilat në mënyrë të qëllim shme publikojnë informacionet pa vërteta, Këto portale do të përbale në gjukat, si për shpifje, ashtu edhe me padit civile për dëm pasuror dhe jo pasuror. Avokatët sjarojnë se deri më tani nuk ka një vendim da i zotin droshi, por një sekuestro preventive me kërkes të prokuroris, si pjesë e njetimi pasuror dhe jo nda individit për në njëve për penale. Zotin droshi ndë nuk është dëgjuar si pal nga organet e drejtsis pas i vendimi është marë në bazë të kërkesës organit të akuzus. Si pas kërkesa është bazuar vetëm në dyshimet të mbështetura në indicje dhe jo në prova dërsa vendimi është marrë në dhomë këshillimi pa pranin e palës të cilës i sekuestrojnë pronat dhe pa pasur mundësi që kjo e fundit të paracjes provat e saj për të kundështuar dyshimet e organit të akuzës.